Bënë të mbledhje të kryesisë politike të Partisë Lirisë, edhe pse jemi në kulmin e sezonit, por natyrisht edhe vetë sezoni ka problemet e veta, që ju ndjeni dhe i kuptoni kudo në gjithë Shqipërinë, për arsye se kosto e tesës në vendin tonë, në vendin qytetërisht më të pasur me resurse natyrore, por më të varfër të rajonit, vazhdon të rritë çdo ditë. Sepse çmimet e ushqimeve të shportës, pra produktet bazike të konsumit dhe jo vetëm, janë shumë të larta krahasuar me fqinjet, por edhe me vendet e bashkimit evropian. Ndërkohë që pagat në vendin tonë janë disa herë më të ulta, ndërsa pensionet ju e dini në nivel mizerabël. Gjysma e Kosovës, 1/3 e Malit të Zi. Rritja përditshme dhe abuzive të çmimeve po godet fort, sidomos dhe po asgjëson shtresën e mesme në vendin tonë, përfshirë edhe mësuesit, mjekët, infermierët e kështu me radhë. Mjafton krahasimi me Maqedoninë e Veriut fqinje për të kuptuar se si një qeveri e përgjeshme dhe patriotike në Shkup ndërhyn dhe merr masa efektive për të përmirësuar mirëqenien e qytetarëve të saj dhe se si një qeveri e papërgjeshme dhe antikombëtare si e Ramovicit e ka fokusin vetëm te korrupsioni skizofrenik dhe jo tek qytetarët. Paga mesatare bruto në Shqipëri është 709 euro në muaj, ndërsa me Maqedoninë e Veriut është gati 1000 euro në muaj. Por edhe pse niveli pagës mesatare bruto tek ne është 1.4 herë më i vogël, niveli i çmimeve është shumë herë më i lartë. Shqipëria renditet e para në vendet e rajonit për sa i përket nivelit të çmimeve krahasuar me mesatarin e çmimeve të vendeve evropiane. Në vitin 2023, Shqipëria kishte nivelin e çmimeve të ushqimeve sa 91% e mesatarës së vendeve evropiane, ndërkohë që Maqedonia e Veriut sa 68% e vendeve evropiane. Shqipëria ka nivelin më të lartë të çmimeve të ushqimeve, sidomos për vajin, bukën, mishin, peshkun, nën produktet e qumshit dhe vezët. Madje për çmimin e vajit, produktet bulmetit dhe vezëve, Shqipëria ka nivelin më të lartë edhe se mesatarja e vendeve evropiane. Niveli i çmimit të vajit në Shqipëri në vitin 2023 është sa 108.4% e mesatarës evropiane. I vezëve 120.7% mesatarës evropiane, ndërsa i bulmetit 21% më i lartë se mesatarja e vendeve evropiane. Pra, në vendin më të varfër të rajonit, shqiptarët shpenzojnë më shumë për të ushqyer dhe mbjetuar, dhe kjo është arsye pse shumica e shqiptarëve e kanë pamundur të grumbullojnë kushtime për të përballuar pushime normale verore, ndaj dhe i shikoni ato shezlonit që janë bosh. Ky është shkaku kryesor pse kapaciteti turistik në vend ka rënë nga 50 ka rënë në 70%. Ndërkohë që kompanitë mëdha turistike njëra pas tjetrës janë larguar nga Shqipëria. Me thellim në varfëris vit pas viti, të dhënat e sondazhit të 2023 të publikuara nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal të Ballkanit Perëndimor, sipas cilat 60% e popullsisë nuk bënin dot një javë pushime, pasi mungonin paratë, pritet të jetë përkeqësuar edhe shumë më tepër këtë vit. Dëshmi e qartë për këtë, siç mund ta keni vënë ju dhe shikojnë gjithë shqiptarët, nga Veriu në jug janë hotelet, janë shezlonget, janë çadrat që kanë qenë me çerek apo maksimumi 40-50% kapacitetit të tyre nga qershori deri më sot. Kjo është një goditje shumë e rëndë për ekonominë e vendit, e sidomos për ekonominë familjare, për gjithë ata shqiptarë që kanë investuar mundin dhe gjakun e tyre, sidomos në migracion, në turizëm dhe agroturizëm. Nga Alpet shqiptare e deri në Ksamil, sot vështirë gjeshin sipërmarrës në fushën e turizmit që të shprehet i kënaqur me të ardhurat krahasuar me një vit më parë dhe kjo referuar gjithmonë numrit të ulët turistëve. Shkaku i parë dhe më kryesor është varfrimi të skajshëm i shqiptarëve. Janë pagat e ulta, janë shpërndarë stratosferë, pa llogaritur shpenzimet vjetore për shëndetësin falas, para 11 viteve, që janë bërë të papërballueshme. Pa folur për pensionistët që me pensionet mizerabël që marrin, gjysma e masës që marrin pensionistët Kosovë, dhe 1/3 asaj që marrin pensionistët Malzi, pra pensionisti shqiptar në Tuzë edhe në Ulqin, merë 3 herë më shumë se pensionisti shqiptar në Velipoj edhe në Bajz apo në Koplik.
përkundër kësaj panorame dramatike që të gjithë shqiptarët e ndjejnë, e prekin dhe shohin çdo ditë, Ramoviçi në mënyrë më të turpshme dhe më shtruese të mundshme na shet për turist pasagjerë të Rinosit, të Portit Durrësit, të Vlorës Sarandës dhe gjithë ata që shkojnë drejt Tropojës, si puna ime, për shumë, apo Prevallës, që zgjedhin kufirin me Kosovën si rrugën më të shkurtër, por që në pikën e kalimit kufitar regjistrojnë hyrjes turistë. Për shumë, kam qenë 3-4 herë në Kosovë me gjithë ponarin dhe ponarët dhe gjithë të ekipin. E mu më kanë regjistruar si turist e ku kam hyrë për në Tropojë, e ku kam dalë për në Krumë, e ku kam ardhur për në Kukës, e kupton? Sa ponarin, 1.000, 2.000, sa janë Vatnika, sa janë ndenga Curra, sa janë ndenga Dobërdoli, sa janë ndenga? A janë gjithë turistët, do. 100-200.000 janë vetëm Tropojan turista, që shkojnë e vinë se s'ka nga të shkojnë, e kupton? Po, tani, në këtë betej me mafjen ndërkombëtare dhe Ramoviçin si një regjent të kësaj mafje, partia jonë ka i përgjësi shumë madhe, edhe ne jemi sot tu për të përmirësuar më tej organizimin tonë, i cili është një target i kësaj mafje, çështje që do ta diskutojmë edhe në vazhdimsi, edhe do të marrim masat përkase, i përgjigjem më njëherë, se ne nuk kemi me këto parimet simetrike, proporcionale. Kur jemi me drejtën, ne ecim me parime asimetrike, kemi parimet e popullit. Nuk kemi parimet një me një, e kemi një me një qitë. Por doja të thosha që për e një kohë gjatë, kjo forcë politike, si forcë e veçantë, si forcë patriotike, abdetare, ka qenë target i mafjes ndërkombëtare, e cila ka caktu njëri dënuar në burgjet e Europës si Ramoviçi. Dhe që ja kanë fshirë emrin nga regjistrat e burgjet e Europës. Për ta përdorur kundër Shqipërisë, kundër Kosovës, për këto plane që i shohim dhe sot. Edhe prej disa muaj, si që kam thënë, për mes dumdumanit, kësaj fëllisire të papar, këti lumi të jashtëzakonshëm, që do përgjigjet para popullit shqiptar, si që është, kanë kap peng një grup të caktuar brënda kësaj force politike, duke i shtryllu, duke i për në mënyrë më kriminale, të zhbërë dhe paralizuar këtë forcë politike dhe qëllimet e saj që janë shumë të larta, patriotike dhe mbarkombëtare. Nuk du të hynë detaje, se do flasë më pas, po gjëja më e pak cilëtarimi. Falë. Gjëja më e rëndë që ka ndodhur sot, ju kërkoj falje, juve dhe gjithë shqiptarëve, është se çuditërisht, prej kohë të caktuar, kishim probleme me organizimin e këtu, e kupto? Se kam problem të madh që i lirë metat mërë me gjirat voglat, mos dalin popull, mos shkojnë të Tropojt, mos shkojnë Fjert, mos shkojnë në Roskoves, mos shkojnë në Berat, mos shkojnë eti e tjerë, si gjithë shqiptarët eti e tjerë, po të meret me vogëlsira, me gjëra një lirë metës për pozicionin që ka edhe pra të votbesim që ka. Edhe, më falni, se s'më del tani këtu, me fundit ishte që prej disa kosh kishte probleme për të pagu pagat e njerëzve që punojnë në selinë e Partisë Lirisë. Dhe përfundimisht ne autorizohet dhe autorizohet një person të sektuar, zotin Ponari, ku e zotin Ponari? Respekte. Që të bëjë këto veprimet, edhe si një njohë si këtëre fusha për shkak të menaxhimin të fusha. Edhe i vetët e një bank, se s'po të themi dhe emrën të bankës, para që të autorizimin, vullën këto,
Ok, ata sillen korrekt. Vetët e banga tjetër, sot, në gjes, i përgjigjet zonjat e sportelit, në mënyrë korrekte. Kur mbi këtë zonjë del një super zonjë. Dhe i thot, ka jeti, i thot, unë jam, thot, përfaqësuesi i Partisë Lirisë, i autorizuar me vul me këto për të bërë veprime në emër të Partisë Lirisë, për shkak të llogarive rrjedhëse që ka kjo parti me bankën tuaj. Qa e ti, thot, këtu do të vi presidenti i Partisë Lirisë, thot. Jo do të vi presidenti, thot. Po president do të vi masi të shkojnë gjykatë. E masi me që keni bërë ndryshime statut, ajo e dinte që keni bërë ndryshime statut, ne kupton? Ishte shumë e informuar. Mbasi të shkojnë gjykatë, mbasi të marrë vërtetim nga gjykata, që është presidenti i Partisë Lirisë, të shkojë edhe tek notari, bile të shkojë edhe në Lundër, që anë atë kanë arkivat ata, ku diun. Pastaj thotë vija i këtu, thotë. Nëse, Petri du të rgu, tropa janë shumë tolerant, okay, mirë bëri, e përgëzoj për mbajtjen. E erdhi më tha mu, ore, këshu këshu më tha, më vajtë atje, tha, më tha, vi presidenti Partisë Lirisë për logarit e partisë, me vullën e partisë e të tjerë. Okej. Okay. Se nuk du të themim në bankë, se më kam njëri pa përgjeshëm, se mund të falimentoj atë bankë për 24 orë. Duke e bërthire gjithë shqiptarve të tërheqin kursimet që kanë investimin nga e bankë, dhe nga çdo bankë. Ta falimentoj me kështë suden. Për nuk jam i papërgjeshëm. Jetë që se kësha numërin, edhe mora, si e, o, zoti president, ta i tha, këna i si e madhe, tha, pas ka që kohet gjatë, tha, gjëmë të, o, e ki, tha, ti e di që jam president, unë i thash i Partisë Lirisë, po, tha, e di, po, se shkej drejtoreshti, ati, e thash, unë, që nuk e di që unë jam president i Partisë Lirisë, se di, thash, po, se kërkona e që të vi unë për të, qënde banga për të firmosur, për të pagu pagat e punojnësve të Partisë Lirisë, e këshu më radhë. Më vjen keq, si mund vish ti këtu, thash, pun këti këtu, thash. Jo, thash, ka kërku këshu, thash, unë jam gati nesër, me qenë Tiranë, ti më thuj, të vi me gjithë personin që kam mund të autorizuar, thash, takohemi, të vi dhe ajo, thash, se kjo gjithë nga ka ndonë në i bankë tjetër, me përna. Bankën e këtyre kam privatizuar, kam qenë kryeministër. Në mënyrë më transparente, më ndeshme. Jo, më thë mojë, kjo është një gjë e çuditshme, po kuptoj që po ndodhë. Jo, dhe më ka që thash, po ajo punojnësja ju i ka thonë që presidenti do të shkojë në Lundër, ku kanë arkivat, a kanë arkivat bankat, ku di unë, se si di këto gjërë. Shkojë dhe në Lundër, i thash, se kam problem, thash. Po kjo i thash, nuk është normal. Nëse, a i mas 2-3 orësh me thënë drejtën dërgoj një përgjigje në mesaj, sa më vjen keqë për incident që ka ndodhë, tha. Personi që ju keni autorizuar, tha, në çdo kohë, nga ora 10 e gjysmë nesër, është një mirë pritur që t'i zgjidhim këto probleme e tjerë. Unë jam detyruar t'u them juve, t'u them gjithëve, pa ekspozuar bankën, se nuk duhet të dëmtoj asnjë bankë në Shqipëri, sigurisht qofse drejtori do matë e qëndrim tjetër, unë do i bea thire gjithë shqiptarve të largonin kursimet e tyre, investimet e tyre nga kjo lloj banke, se o është bankë që ka falimentuar, se do i sa nuk i përgjigjet Partisë Lirisë për llogarit që ka Partisë Lirisë atje, si do i përgjigjet qytetari të zakonshëm, qofse kjo bankë nuk jef i lirmetën president, apo jo, si do njoj dhe anakon si qytetari, apo jo. Ku është zoti Faik, është tu apo është në online, se është në plash, po. Se Ilir Meta ka pas një kundër kandidat, që është Faik Bash, apo jo. Kënë njef kjo president, kjo drejtoresha? Njef klysht e dumdumanit, të Ramovicit? Kënë njef? Në emër të kujt i bët kjo blokad, një partije parlamentare, partija tretë parlamentare? Po ja dhe e blokuan ato logarit Partisë Lirisë, do blokojnë Partinë Lirisë, Ilir Meta, do fshejnë aferën më të zezë, që nga kriteti që ta aferën e dhe, të Lulzim Bashës dhe Diramës, apo të edhi, e fshejnë do të ta, ha?
e fshindot shkrimin e 28 prillit, po emailin e 27 prillit, e fshindot, ha? Kjo qënje pështirë, që ka marrë peng njerës, partin e liris, me korupcionin e tyre, për t'i përdorë, për t'i ekzekutuar pluralizm politik Shqipëri. Ne kemi parimet e Bajotopullit. Kaq, ta din mirë ata. Se cilat ishin parimet e Bajotopullit, t'i lezojnë histori, se nuk do t'a shpjegoj unë. Më t'i di. E qartë? Së më duke shumë i qartë, më duke shumë i butë. Kolonja e dimi parimet. Po. Kështu që u afash të gjë për të kuptuar se ku ka arritur mafia ndërkombëtare dhe lokale në përpjekjet e saj për të bllokuar, paralizuar Partinë e Lirisë. As kanë shanse ata. Ai qin skema para tyre, është qin hapa para tyre. Ata ne kanë hedhur se kishin korruptuar njerëzit tanë më të afërt. Kishin blerë njerëzit tanë më të afërt, kishin zbuluar dobësitë e tyre, por tani betejë është ballore. Është e pamëshirshme. Ne kemi parimet e Bajotopullit. Kaq po ju them. Doni ti provoni, kur doni, që sot, që tani. S'kemi asnjë shqetësim. Por ne nuk kemi ngarë për të qenë euroatlantik. Detyrimet me euroatlantik kanë mbaruar Ilir Meta, që kur ka fut NATO-n programin e Partisë Socialiste që kishte marksizmin, që ishte 24 vjeç, apo jo? Edhe që kur ka firmosur këtu me Colin Powellin kartën Adriatikut, i ka mbaruar atë punë. Tani ka sovranitetin. Ka patriotizmin. Edhe kush do të provoj fuqinë e patriotëve, të misionarëve, kur të doj, tani, jo nesër. Jo pasaj. Kështu që ti, Ramovic, ti fëllësira e kombit shqiptar, ti që bërë dobjë loj, bashkë me atë fëllësirën tjetër, me detin, ti që çdo ditë i ngul thika Kosovës, da di shmirë, se ato laraskat e ishtë lësis, nuk të shpëtojnë do ty, edhe shumë shpejt do të përgjigjesh. Ti dhe gjithë enturazhit për gjithë shërbimet armisore që bënin ndaj këtij kombi, ndaj këtij vendi. Në Shqipëri është një garë e madhe për të shitur si parti euroatlantike. Oh, s'kemi asnjë problem, gjithë ato parti. Ne jemi parti patriotike. Kjo është baza. Ky është themelin. Ne luftojmë për parimet, për vlerat, për moralin e gjyqësve tanë. Që s'kishtë e shtetë, e për një fjalë, shkoni luftoni në Vlorë. Që s'kishin pensione, e për një fjalë, lini familjet, lini çdo gjë, pasurin, e luftoni për Shqipërinë. Ne nuk kemi parimet e tuaja, fëllisirë. Dhe ato toka që morën gjipe, e që ke marë gjithë Shqipërinë, nuk e për t'i gëzu asti dhe askush tjetër. Shqipëria do t'jetë e shqiptarve bes pas brezi. Kaq kisha për sot, pastaj flasim para bashkë, mos kemi rak, e di veti.